Sajmir Tahiri nuk është më i vetmi që organizon surpriza për varësit e tij që dalin në pension. Të njëjtin gjë ka bërë dhe ministri i arsimit, e cila në një kohë ndryshimesh në qeveri ka preferuar ta ndajë protagonizmin me shefin e saj që drejton ekzekutivin. Iliri ka një jetë në arsim, po është nga ata që profesionin e kanë mision. Ka 33 vite që punon në Ministrinë e Arsimit, i dedikuar arsimit fillor, i dedikuar revistës mësuesi, ka 33 vite që s'ka marrë asnjë raport. Festa surprizi ishte organizuar për doktorin e shkencave historike Ilir Kaninin, të cilit kryeministri Rama në daljen e tij të tretë televizive brenda ditës i dedikoi këto fjalë. Shumë mirënjohje, shumë respekt dhe realisht për fat keq janë politikanët dhe kriminalët që bëjnë pjesën më të madhe të lajmeve të ditës. Dhe njerëzit që për ditë punojnë nga kulur nuk përbëjnë lajmë, por është pjesët e tyres time, pjesët e tyres tonë, që publiku t'i njohë dhe këta njerëz. Dhurata e ministres për këtë rast ishte një laptop, ndërsa kryeministri kishte zgjedhur një kravat. Unë jam i gjatë, por kravatat janë normale.